Këshilli i Qarkut Korçë në bashkëpunim me Bashkinë Devoll ka nisur procedurat për ndërtimin e muzeut Dritëroa Golli në Merkulas. Financimi i këtij muzeu vjen në masën 60% nga Këshilli i Qarkut dhe 40% nga Bashkia Devoll, pas vitesh të gjata pritje dhe premtimesh për ndërtimin e tij. Ky muze do të jetë një vend i rëndësishëm për ruajtjen dhe promovimin e trashëgimisë kulturore dhe artistike të rajonit tonë, si dhe një monument për jetën dhe veprën e një prej shkrimtarëve më të mëdhenj të letrave shqipe. Është një premtim shumë vjeçar, ndërtimi muzeut Dritëroa Golli. Dritëroa Golli një vlerë e jashtëzakonshme e kombit tonë, nderi kombit. Bir i Devollit meriton të ketë një qendër ku të tregohet jeta dhe veprimtaria e tij, që nuk është vetëm artistike, por është dhe patriotike. Së bashku me Bashkinë Devoll, Këshilli i Qarkut siguroi financimin duke krijuar mundësinë që ky muze tashmë të ndërtohet. Një premtim i pambajtur me 20 vite, po gjen mundësinë e ndërtimit dhe të krijimit të kësaj qendre që do shërbejë si qendër kulturore për të sjellë vlerat e jashtëzakonshme artistike që ka Devolli dhe vlerat patriotike mbi të gjitha. Në këtë fazë të parë, autoritetet po sigurojnë që procedura dhe planifikimi i projektit të kryhet me kujdes të veçantë, duke vendosur bazat për një ndërtim cilësor në të ardhmen e afërt. Kur gjendet gjuha e bashkëpunimit midis disa institucioneve dhe ato premtime që deri diku para pak kohësh ishin vetëm në letër, mund të bëhen realitet. Dhe këtë një vrim të veçantë për Këshillin e Qarkut Korçë dhe kryetarin e rionit Xhipi, të cilët në bashkëpunim me ne si institucion bëm të mundur financimin e këtij muzeu që prej shumë vitesh ngelej thjesht në premtim. Jemi në fazën e hartimit të dokumentave të prokurimit të muzeut dhe shpresojmë që brenda vitit të fillojë ndërtimi i tij dhe në vitin e ardhshëm ky muze të jetë i vizitueshëm për vizitorët e ndryshëm. Muzeu pritet të shërbejë jo vetëm si një qendër edukative dhe kulturore, por edhe si një vend ku vizitorët do të gjejnë vlerat më të mira artistike dhe patriotike të Devollit.